Që prithun pavehi dhe prit me Dafina Zeshirin, marrëdhënia e Sarës me Ledrin ka qenë në qendër të vëmendjes. Por ishte premiera e filmit në kuadër të dëshurisë, që çoi ndjekësit në aludimet se çifti i preferuar i publikut po kalon në një krizë. Mungesa e Ledrit në ditën e rëndësishme të partneres së tij, ndërkohë që nuk u pa në asnjë angazhim tjetër profesional, ka shumë vend për pikpyetje. Asnjëri prej tyre nuk ka reaguar për këtë aludime, por çdo veprim i tyre apo i njerëzve të tyre të afër jenë si një përgjigje për ndjekësit. Ka qenë nëna e Ledrit Geraldina, e cila ka publikuar një video të vajzës së Sarës dhe Ledrit. Në këtë video Geraldina bëri tag Ledrin, gjithashtu edhe Sarën. Ky veprim u lexuan nga ndjekësit si një mesazh, e se gjërat mes çiftit vijojnë normalisht.